ish ministri i brendshëm Sajmir Tahiri është liruar nga burgu. Gjyqtarja Elbasanit Matilda Fetahu vendosi këtë të premte të pranoj kërkesën e mbrojtjes së Tahirit pas paraqitjes së disa raporteve mjekësore duke liruar ish ministri nga qelia. Gjykata vendosi që pjesën e mbetur të dënimit Tahiri ta kryej në shtëpi. Akuza e përfaqësuar nga prokurori Mustafa Turku shpreu dakordësi me kërkesën e mbrojtjes. Gjykata e krimeve të rënda e dënoi Sajmir Tahirin me 5 vite burg për shpërdorim të detyrës, por me gjykim të shkurtuar dënimi i ul në 3 vite e 4 muaj burgim. Vendimi u konfirmua më pas edhe nga apeli në shkurt 2022 dhe Sajmir Tahiri përfundoi në qeli nga sala e gjykatës. Tahiri u dënua për shpërdorim detyre duke i shpëtuar akuzave fillestare për korrupsion të zyrtarëve të lartë, trafik të lëndëve narkotike kryer në bashkëpunim dhe grup të strukturuar kriminal. Ministri i Brendshëm gjatë mandatit të parë të qeverisë Rama, Sajmir Tahiri u vënë në shënjestrën e organeve të drejtësisë në tetor të vitit 2017, pasi autoritetet italiane goditën një grup të strukturuar kriminal në trafikun e marijuanës, që drejtohej nga vëllezërit Habilaj të afërm të Tahirit. Vetë Tahiri ka mbajtur qëndrim mohues ndaj akuzave.